Njerëz, internet sa YouTube sa ajo për cilën do t'ju flas në këtë moment, në fakt do t'ju flasim sepse jemi dy femra që do ta bëjmë këtë, është shumë interesante. Ajo vajza, Balina Bodinako e ka emrin, dikur bënte emisione për makinat, një gocë gjithmonë shumë garipe, por edhe shumë e bukur. Ka shkruar një shkrim që ka bërë shumë zhurmë këto kohët e fundit. Të jesh apo të mos jesh kurv. Balina është këtu. Edhe po më pret, unë kam ardhur për të jesh apo të mos jesh kurv, që ishte shkrimi më i fundit që ti ke bërë, ti mos e thuaj fjallën, s'ka gjë e them unë. Me qënë se unë në përgjësi trajtoj tema tila, nuk e disa i këndje kur ti emisionet e mija, për herë të parë gjitha një vajzë që e shkruante atë që unë e kisha thënë edhe dhe pse isha gjukuar edhe kështu dhe ashtu. Balina, e ditë cila është pytja e parë dhe kryesoria që duhet bëj? Sa të kanë mërzitur ata që kanë reaguar kundër këtij shkrimi? E di pse të pyes për këtë, se me mua gjithmonë kështu nis prandaj. Fare. Shumë mirë. Edhe sepse komente negative kanë qenë të pakta. Të desha të thosha. Por edhe sepse në momentin që provokon me një shkrim ose me një titull të tillë, pret nga të gjitha. Ndoshta dhe s'ka pasur komente negative fare, mbase e futakutun. Ka patur gjykime të ndryshme, kam përshtypjen ka të bëjë edhe me këndvështrime të ndryshme mbi temën, ka të bëjë edhe me mënyrën se si është kuptuar, ka të bëjë edhe me keq kuptimin asaj që un kam dashur të them. Në fund fund e kërkova vetë deri diku, vura një titull provokativ, i bëra njerëzit të merren me fjalën edhe me titullin dhe shumë njerëz u përqendruan aty më tepër se sa të lexonin se çfarë vërtet desha thoja. Në fakt në atë shkrim nuk kam tentuar fare, nuk ka qenë një tentativë ai shkrim për t'i dhënë një kuptim fjalës, as për ta sqaruar, as për të zgjidhur dilemën nëse është më mirë t'jesh apo mos t'jesh. Është një shkrim që mund të provokoj shumë debate, por ajo që mua më nxiti për ta shkruar edhe boshti asaj që unë them aty edhe që kam menduar gjatë gjithë kohës kur e kam shkruar është një tjetër, është më tepër mënyra se si abuzohet me këtë fjalë, mbi gjitha se sa ne femrat të padrejta jemi shumë herë me veten dhe me njëra tjetrën, edhe se si ne vetë të parat krijojmë një ambient abuzues, në cilin jetojmë dhe vetë, dhe pastaj na vjen dhe keq kur nuk dua të heq dhe nuk dua të mohoj edhe format e tjera të abuzimit edhe ato që femrat rëndom, ne kemi folur shumë herë në shoqërinë tonë pësojnë, por në këtë shkrim thjesht jam referuar mënyrës se si ne trajtojmë njëra tjetrën edhe vetën. Në gjitha shkrimet që kam bërë, përgjithsisht jam vetë personazh, shkruaj në vetë të parë për të thënë. Është ditari yt apo jo? Po pikërisht për të thënë këtë gjë që nuk e përjashtoj veten nga asnjë gjë nga ato që them ose bëj, ose që thuhet atje se bëjnë të tjerat, jam edhe unë brenda aty njësoj si të gjitha. Se dua ta sqaroj këtë përpara se të vazhdojmë intervistën për ata që mbase nuk e kanë ndjekur shkrimin, nuk e dinë për çfarë po flasim, sigurisht do ketë një hyrje të kësaj, një paraqitje të shkrimit, por në revistën Anabel, Balina ka një rubrikë të sajën ku shkruan gjithmonë, ditarit të saj. Pra është në veten e parë, ti shkruan në veten e parë dhe ajo është një rubrikë jote. Kështu që je ti. Edhe është zona jote, pikërisht. Atëherë, kjo do të thotë që mendimet e tuaja janë mendimet e tua dhe kaq. Pikërisht. Janë reflektimet mia personale, nuk janë tema ezauruse. Shumë njerëz në komentet negative që ti përmendën, nëse mund t'i quaj të tilla, nuk i quaj të tilla, flasin pikërisht për në çfarë raste e konsiderojnë si përfaqësor trajtimin e tjerë. Në fakt, nuk mund të them që kanë gabim, sepse temat që unë zgjedh nuk janë të ezauruara, nuk tentoj të ezauroj fare, thjesht tentoj të ngrej si çështje dhe të krijoj një debat. Kaq. Jo, ajo që më bëri mua që më shtyu me insistim që të merja këtë intervistën ty, është fakti se më kujtoj dhe njëherë vetë vetën, edhe këtë ma bëre kujtimi i vetës time një vit më parë kur unë nisa këtë rubrikën Sara's Show në internet. Dhe ku thosha, janë mendimet e mija, për shtypjet e mija, në daqë më klikoni, në daqë jo. Edhe më ngjau kjo, po në një form tjetër, në të shkruar këtë herë, edhe më bërë shumë qefi që gjeta një person që e bënte këtë gjë. Nuk e pak vetja si e vetëmuar në këtë. Në më dhe i vetëm nuk mund të bësh betejen, nuk mund të fitosh luftën maksimum një betejen. Ti e sigur që nuk je e vetëm, mund të jenë pak ato që shprehen, ndoshta ose që kanë mundësin, sepse duhet kesh edhe mundësin edhe hapsiren për të shprehur, por fakti që je klikuar, je parë, edhe shkrimi im, në më dhe unë klikua dhe u ledzua shumë, do të thotë që me gjithë
ata njerëz që mund të kenë opinione të ndryshme, në fund fundit e arriti qëllimin. Ka shumë njerëz që identifikohen aty edhe Merrem një çik me shkrimin sa. Ti the femrat dhe e kam me femrat dhe ne gjykojmë njëra tjetrën dhe kjo është shumë e vërtetë. Por a nuk është edhe mentaliteti maskullor që unë jam maskiliste, e them gjithmonë. Por a nuk është e vërtet se kemi të bëjmë edhe me ca meshkuj që na imponojnë ne që të jemi kështu. Pra, unë e kam thënë shpesh edhe në videot e mia, vajzat ndërtojnë një etik të tyren sepse meshkujt shqiptar, pra maskullin shqiptar i do ashtu. Ne nuk jetojmë në një botë perfekte. Edhe nuk jetojmë në një botë ku ka njerëz perfekt dhe njerëz jo perfekt. Edhe në këtë mes ne jemi jo perfekte edhe ata janë perfekt ose e kundërta. Ne jetojmë në një botë ku secili ka mëkatet e veta. Nuk më interesojnë mëkatet e tjerëve, nëse ekziston një gjë tek vetja ime, ato nuk kam çfarë bëj, nuk mund të ndryshoj të tjerë, por nëse ka diçka që mund të bëj për të ndryshuar veten, për të rregulluar sadopak ambientin ku unë jetoj dhe punoj edhe bashkëveproj me njerëzit, unë do bëj të pak në atë që mund të bëj vetë. Kur ti ke bërë këtë shkrimin, ke pasur parasysh shoqërinë shqiptare. Por je vajzë që me siguri ke bredhur, një edhe shoqëri të tjera, ke lexuar. Mendon se është ky realitet që përcollet me këtë shkrim, një realitet tipik vetëm i Shqipërisë? Apo ne femrat e gjykojmë njëra tjetrën në çdo vend të botës pa nacionalitet? Shkrimi nuk është një studim, as një research, është një reflektim personal, i mbruajtur edhe i indikuar edhe i frymzuar nga realitetin në cilin jetoj. Nuk e di nëse do i kisha shkruar të njëjtën gjë në një realitet tjetër, në një vend tjetër, ndoshta në një vend tjetër një problem, do kishte një problematik tjetër, ndoshta është e njëjta gjë, nuk mund ta them. Dua t'i them atyre që janë duke më ndjekur tani që Balina, kështu si ky shkrimi që pati shumë kuriozitet, vetëm se ishte fjala kurve aty brenda, pra të jesh apo të mos jesh kurve në revistën Anabel, ka një rubrikë të saj ku flet për tema nga më të ndryshmet. Kush është ajo që do përzgjidhje ti vet që të ka pëlqyer më shumë? Që ke prezantuar realitetin. Mua, me thënë të drejtën, më pëlqejnë të gjitha. Më pëlqeu shumë në rast. Por, është një shkrim veçanti që për shkak të stilit që është përdorur aty edhe mënyrës se si është adresuar problematika, është kuptuar më me pak më shumë vështirësi dhe është një gënjeshtra me zarar i titulluar, edhe që flet për të gjitha ato që unë i quaj gënjeshtra budallaqe, që ne femrat i krijojmë pikërisht për të bërë perfekte për dhe gënjeshtra budallaqe sepse i bëjmë për të na rregulluar jetën, por që në fakt na e bëjnë jetën ferr, sepse ne duhet të hiqemi gjithkohës edhe të futemi në një rol, në rolin e dikujt që nuk jemi. Unë mendoj që femrave shqiptare, edhe pse janë shumë të bukura dhe shumë të mira, i mungon individualiteti. Sigurisht që ka kufizime. Unë mendoj se të gjithë, edhe meshkujt, kanë kufizime të caktuara, të një natyre tjetër nga tona. Në fund fund jetojmë në një botë ku nuk mund të evitojmë dot kufizimet. Megjithatë, mirë është mos nuk e vjen e keqja nga kufizimet, vjen e keqja nga të shtirurit. Alina, mua më pëlqen shumë personaliteti jot, pra sa e njohun atë. Kemi punuar pak bashkë në një ambient televiziv. Ti aty pastaj ke bërë edhe atë emisionin e famshëm për makinat. Pamja jote, ka që ëmbël, e bukur dhe e mirë, me agresivitetin që ti e transgresivitetin që t'jep makina, po themi në përgjithësi, kanë pak lidhje, por mua ky lloj kombinimi më pëlqente kaq shumë në atë emisionin tënd sa nuk e imagjinon dot. Çfarë po bën tani një herë? Un tani jam shkëputur deri diku nga televizioni, ka qenë një vendim i qëllimshëm, i ndërgjegjshëm, me ndërgjegje të plot. Punoj në një bank. Në cilën bank? Punoj për banka në BG Albania. Banka ndërkombëtare në Greqis, po. Mbuloj aty departamentin e marrëdhënieve me publikun dhe marketingun. Me gjitha të, një këmbë në media e mbaj gjithmonë në përmjet shkrimeve. Jo, po edhe në përmjet këti pozicioni pune, se do të të sigurisht. Që të hysh, do me thënë të ti da kosh. Sigurisht. Malina, falemderit shumë. Falenderoj dhe otë. Dhe sa më shumë shkrimet të tila, të lutem. Jo për mua, po dhe për gjitha ta që po në ndjekin. Mirupafshim. Mirupafshim.